Sa më shumë afrohet data e zgjedhjeve, aq më shumë rritet intensiteti i kandidatëve që marrin pjesë në zgjedhjet lokale të përsëritura në Vrapçisht, Gostivar dhe Mavrovë-Rostushe, Qendër-Zhup. Në vigjilje të kësaj, kandidati i Aleancës Kombëtare për Integrim për komunën e Vrapçishtit, Hysén Shabani, ka zyrtarizuar koalicionimin me Partinë Demokratike Turke. Sipas Shabanit, ky hap përfaqëson vazhdimsinë e një bashkëpunimi të suksesshëm. Marrëveshja konfirmon se uniteti dhe vizioni i përbashkët janë çelësi i zhvillimit dhe përparimit. Marrëveshja është garanci e mbështetjes në zgjedhjet e 11 janarit dhe një angazhim i përbashkët për të vazhduar punën në të mirë të qytetarëve. Ndërkaq në rrjetet sociale aktivitetet e tij ka plasuar edhe Zulhajrat Demiri, kandidati i pavarur por i mbështetur nga Vlen dhe Zjadin Sela. Në përshkrimin e tij, Demiri ka thënë se nuk ka kush që i del përpara vullnetit të popullit. Një ditë përplot me aktivitete dhe me entuziazëm përfitore. Nuk ka kush që i del përpara vullnetit të popullit në përcaktimin drejt fitores. Kujtojmë, zgjedhjet në Vrapçisht janë të përsëritura dhe me 11 janar do të votohet për shkak se në zgjedhjet e rregullta të tetorit në këtë komunë nuk u arrit censusi i votave të nevojshme dhe zgjedhjet u shpallën të pavlefshme. Për të njëjtën arsye, zgjedhjet përsëriten edhe në Gostivar, Qendër-Zhup dhe Mavrovë-Rostush.